E e mbrikthyer tash në pas trailer Dreamland, edhe jemi me mysafirin tem të ditë për sot, është Resorta. Resort, willkommen, a që gjithojnë në islandisht, no, mirë se erdhe. Willkommen. Willkommen. Willkommen i thët gjermanisht. A po? Po. A e dinë edhe gjermanishtën? Po, në dia edhe gjermanishtën, në Zvicër jetoj tash. Tash jetë në Zvicër. Po. Willkommen, willkommen, wachs, wachs du, ich bin hier mit dir, Bruder. Ja, du? Auch. Ich bin hier auch. Ah, ich bin an. Ich bin hier auch. Ah, kjo auch, nga të gjithë si kur të rogë dikush, në të shokë, auch. Nga isë këka, për një qenë që kënë gjuha. Resort, mirë se kjo orë në asëmari. Falim dhe shumë për ftesën. Dhe falim ndirit që për në e zborë ftyrën. Shka përse për që ta. Jë më shfarë të ishë më sta në ndy. Resort, je eri në mosh, po me muzikje ka gjamate. Mirësh, shka në shkollë në muzikje si soprano, ke marë pjesë në The Voice, kështu me rallë. Po, atë janë njësëm prej fillimit. Prej kur ke fillu muzikën. Kur kom fillu muzikën, dhe të të? Qysh e kanë zbulu të shpis, ose ti që o din me kënu? Valha, krejt do të më thëtë prej babës, e babë e ka po prej... Në kesh të kënu, e di në qështu vetë. Tu më thëtë babë, tu më thëtë mami e para, tu më thëtë o më shëllë e gojnë mos këna, ne, këne. Tani më thëtë mu, po më thëtë tani babë, o le, le, se po kënan, po kënan, le, se shumë mirë po kënan. Pi filloj, tani më ka qëmu babi të shkollë muzikës, por o perë tani kërë, se një më ka qëmu një slënë, se ka me më baldur zbrau, do thëtë një lule. Një lule, që ta shto ka delë. Edhe unë jam, më ka... Jeni lule ashtu, e di me konë që ashtu? Po, këma lule. Qështu të nejë, që si lule e qenë, po? Lule. Okej. Edhe më kanë që qenë. Tani i këmë fillu prej në emision të këshlingjeve. Të të 2015, aty këmë marë, e këmë më zonë venin e dytë. Këmë kënu, po. Që ke kënu, qëfar konë ke kënu aty? Valla, aty kisha me kënu diqka të kryshlingjeve, unë e këmë zgjën një kongë të vitë në Houston. Hane, ma se su konë Justin Bieber super. Shqyr, shqyr, hamë. Edhe tani ka fillu koha tani drejtë këmë shku në Island Got Talent. Island Got Talent. Ato edhe ma zëre këmë kënu në kongën Natural Woman prej Aretha Franklin. Okej. Po, falim ndirit bab. Ideja bobit. Ideja kërët bobit, okej. Edhe, po, i falim, po këto, me Aretha Franklin, këto nuk ku marit atë shumë. Nuk ku marit shumë. Këto e ku më kalu, tani më kanë shumë shumë shpejt. Edhe tani, Voice Kids në ka ardhë. Edhe atë derin gjithë në finale, kumri. Derin gjithë në finale, kështë kumë edhe Voice Kids of Germany, po. Ah, okej, shtë nalë. Po. Voice Kids of Germany. Ati kanë marë pjesë kërejt, që aty rrëthë rrëthë Gjermanisë dhe Gjermania, plus... Po, disa për Zvicra. Disa, po, patë, po. Edhe, që shukon ajo eksperienca jote? Hera parë, kur dole atë blind auditions, a jetut? Kam pas ma shumë auditions para blind auditions. Apoa? Po, kisho me in, apo kënoj mirë. Apo kënoj mirë. Okej. Unë të thëtë, kur ku marë thash ajt blind audition, njës se ku më bë, tash nuk du të mu tutë. Dy dit para blind audition nuk tutë, zase tash, ah, ta du të mu këthy. Harova, ho, unë, jo. Okej, po du të ka mu këthy. Ho, hu. Tani? Paska dorë këtë mirë, se ata kanë zgjithë. Ne kishëm veç dy me zgjithë, ata... I tre me zgjithë, edhe babja ka qështë hajtë për qiti një klasik, nësë ndormen, një klasik, ndosht të se zgjithë, unë të kujtu popani, kur ka dhe të për blind audition, këndojnë ati me kënuat klasiken. Oke, e cilja u kona një klasika, në ishtë një e fështirë? E fështirë është, është ma shumë kjo kongë për bura. Kongë për bura? Më duke babi, s'ka mujtë me kënu vetë, ka thonë, hajtë që i gajmë kërështë. Hajtë, hajtë, kënoj e ti se për mu, e për mu, për mu. Ja, ja, e ka dollë, përfekt, ka dollë është unë me kënu. Aji nuk i përqenë unë me kënu kongët jo të zërë shumë, të leta. Ka qefë unë vishë me kënu të zërë shumë. 12 i këmë pasë më duke të, unë si këmë kënu Justin Bieber, Katy Perry, jo, Whitney Houston, Mariah Carey, Jennifer Hudson, Celine Dion. Edhe plus është live.
Ela é canknu. O cani de olivogo, se canknu é da Luca, sabe? Aí que é Kret na Queen. Ela é em blind audition, Kret Queen capaz. Kret Queen, Queen, Queen. Aí o Guzu é um neto todo que cuja Queen? Queen, cuja? Pedem Bobby é, pedem cuja Queen. Porque então Bobby se acamou mais de gelo, não é Katy Perry, não é que estou lento. Porque pita Bobby, eu Queen é cam. Queen, a pedir cuja Bobby se disse. Ela a toa com calho, muito quase. Eu não posso coach, não posso Lena. Lena. Pô, aí o que? Desper Lena, não vou. Vá lá, oh! Pô, ela é. Pô. De Cadol Battles, Cadol Mir. Que é pac zorça e de olho e goça, o pac menem vale. É tá uma que me fitou a necne. Que é para cá nervosa é que não posso Queenen. A muna terça como diz cá, é como diz cá, amo. Se com gue, se am si Bobby, me nai di se ti se këta. Ok, kaloj The Voice, pastaj ke ardhe me projekte tua, tash jeton në... Në Zvicër. Në Zvicër. Po. Qa është qka bo në Zvicër? Je plus soprano. Po, jam soprano. A është fështirë? Se ke të thënë që po bërtasin që ata që atje? Me bërtit, kujtova unë për arë parë. Shka o klasi, e ku bdit me zemër, e kam hala unë e klasikë me zemër. Me bërtit sa, a mu me lëshu zonësht. Sikor në pop e ki pak ma let, ma easy, këtu e ki ma zori, që qish ma asë. Me diafragmë, komplet edhe. Edhe, ta një delë zoni. Sa kolaj di shisha, edhe në sikur... Sa kolaj tëjnë. Edhe në sikur që heq. Hej, Rezort, e ke bot tash një kongë Shqip, mas shumë ti në bot. Po. Qka, ku e ke punu, me kënë ke punu këtë kongë? Oh, me ditë shumë. Kongën ma ka bo Armendër Gjibagiqi, tiksi ma ka bo Aida Baraku, produced ma ka bo Fatio Miftore edhe Ylli Mani, e duk shumë ata. Edhe mix and mastered prej Fatio Miftorit, edhe e kena bo në studio të mixej. Të mixej, e keni bo komplet kongën. Cool, edhe ka dojnë parera dy ditve? Dy ditve, po. Po, edhe që është kam prit shëqnija jote që janë në Zvicëris, Lonë, Zërmaris, të është spedinëcelin me tonë? Që kam prit, kam prit shumë, amo që është me kalëzu, kanë ditë se une kam u konë e madhe, ndoshtë me të kitë konë. Nuk i kun kalëzu krejt me kitë konë, këto e kam pak problem me Bobi, se Bobi jem, kur vjenë si ku një kongë, a i kalëzënë. E në unë i thëmë, po vjo, o surprizë, ba mi kalëzu, o surprizë. A i thëtë, jo, vëqë të punë, ba, vëqë të punë. Ma mje po bëna jo. Amo ta është se më ka dalë këmë basë shumë të në botë. Po derë, ka dalë, po botë ma mirë edhe ma bukurë. Nice, a të ndëgjojnë a bashkë edhe të shojmë kongën masë shumë të në botë. Po. Edhe mandi i këthejmë prapë në WhatsApp edhe kina me full për projektet e radhës. Edhe gjithashtu, aja ki kalëzu Lenës që të kongë? Këtë Lenës a? Po. Më duku taj unë ka arru kush jam, mo. Jo, jo. Jo, jo. Ska mu e iqë kontakt me ato se edhe ajo e ka, pak me një modhe edhe ajo, a mu ajo tash i ka me projektet e veta. Unë e tash e kap krytin këni, voice kitchen, ke ajo shumir e kryptim, unë tash e kap kryt me në nëni. E ke krytë më nëtë histori tash me, lënën ma qite prej qefit. Jo! Lënë të nge kjo. Valas, mu ishë, a mu ishë. Okej, hajte pëndëgjoj nga kongën, e mas shumë tim bot, edhe ma ndim të e prap, në WhatsApp me Rezartër. Edhe gjuam Rezartën me mas shumë tim bot, me një super videoklip, dhe Rezartë, halal të kuftë. Falim i njerë. Tash, mas shumë tim bot. Mas shumë tim bot. Tash, qa ko me orë, diqka, mas shumë tim, qka? Mas shumë ti projekte tjera po vinë. Tash e kam me 27-ën e kam në iTunes, kam u marrë një kongë anglisht se e kumë bënë në Zvicër. E kam e minë Someone You Love. Dhe të falim dore këtë për
Ta kam e falimderu voice coachin te Mariana Lenza. Ajo më kanë ndihmu krejt. Se mos më pas posa ta ne si shakon që tash. Me zonë, se ajo e ka që banë shumë ushtrime çuditshme. Cilë është ushtrimi më i çuditshëm që e bën me ato? Valla, me të kallëzu të vërtetë, du të me marrë një gotë. Po? Me marrë një kësi pipë edhe me qitë tani veç me fry. Për në me a? Po, me fry edhe të bëtë zoni ma ase. Qka? Me fry, me fry... Me fry? E qështë Me fry? Gota është me uja pa uj? Gota o me uj! Qështë pa uj? Me uj, jo! Du të me fry, du të më kanë qështë, me fry... A, me diafragmë? Dhe shto du të vishë du të me fry, me qita se, edhe ta në dalë zoni. Kërë më ka kazu, plus edhe e ka një qësi për yoga. Për yoga ka du të më shtri, ajo të banë yoga sen. Të du është me hy... Jo, vishë du të me nejtë qështu, ne ajo vishë mi banë mu senet më nërreq. A din, ka e të zgatë 2 cm ma të gata në të banë. Zdi asë vetë për erë parë, ku më shku pasha. Zdi asë vetë për erë parë, ku më shku. Më thonë motra e më për zohë mordë, që a jetu për... Po, jo, për asë që... Oke, ama interesant, të na shumë pak, sa ku mujtë me kuptu që pak e përdorin këta vocal coach, nuk ka... Ka vocal coach, të na shqiptuarë, po mdokot artistat pak e heqë nuk është që i kompo, ose e marrin si dopsi, nëse ti shkën të vocal coach, ti s'pëdir me kënu, no, ajo është wrong. Qështu mendojnë edhe disa, për një me kam, qështu mendojnë edhe disa, qështu edhe unë ku mendu për erë parë, ku mendu unë, a, tash po më qërë mu babi në voice coach, po duk në unë e dopt jam, a, bab, falim i derit. Jo, jo, kjo shumë kanë dihmue, se din, disa njerës, disa kontar nuk e din sa shumë ke mund me dihmue. Qështu, ku marit që to? Do tët, është si me shku në fitness, automatikisht. Po, si me shku në fitness, po. Super. Rezort, ajo anglisht, ka me konë balad, konga? Valla, sad song ka mu konë. Ju balad, sad song ka mu konë. Se sikur me menu ka someone you love. Sikur ka vdic dikush, edhe ta një tek nësh dikan se ki darë. Për ato. Se ki shku, ki mujt me ne. Se ki e dik, ki mujt mës me dik. Po hajtë si dike, mës dek. Edhe ta një në fund, zot i losh nërë. Në fakt, na duhet me kajt, po të pëkish. Amo, kjetë për mjetë të pëkish. Ska lirë, në kështë të përkë. Rezort, për fund, ka kështë pas qef me falje ndërruet dhe me përshëndit, përshka këse minutat e emision në vishë kalu në regjia është për mbërtet që të në vesh. Unë e ka, që tash picture live, e kam unë e momin temë ato e këqyri. Momi jem, motërët e mijat Eliza, Ana dhe Sara. Edhe momi jem, faleminderit se për në këqyri. Të du shumë edhe ju dua shumë. Faleminderit shumë, faleminderit shumë. Krejt ata që të kanë përkroh, edhe të përkrojnë edhe vazhdojnë me të përkroh, duke fillu për familjës dhe pas taj rrit i gjërë, përshka këse normalisht një shtytje tjetër. Faleminderit shumë ty që ke nda një copë të kohës, tane për më ardhë këtë në WhatsApp. Pajmë dhe shumë për ftesën. Êshtë në atësi një modhe. Ta është përshkëpu dhe me dashurimi që me ka që përpërëndojnë emisionin në WhatsApp në shemi prapë nesër, këna me shku në këtër. Kështë që me kongën e Rosalias, e Relacion është një remix i kësoj kongë. Me këtë kongë i përshëndesë për zemërësishtë, farim dhe shumë që jemi prapë nesër nga këtëri. Irë pafshim.